Маша Бога. Пальчеши пыя. Пальчеш пия. Короб не. Если мы. Я бы считал. Ну, внутри мохту. Катаян грек. The name is Shqiptar. Këtu jemi në Greqi dhe jo në Shqipëri. Më ktheni në vendin tim, aty ku dua të jetoj e të bëjmë gjysh. Këto fjalë duket sikur ja thënë nga ndonjëri lindas shqiptar, por në të vërtetë është një fëmijë jo më shumë se 7 vjeç, i cili jep një shembull të jashtëzakonshëm në këto ditë të vështira për të gjithë kombi shqiptar, ku me dëshire në shumicën e rasteve të detyruar për jetës e vështirë, shqiptarët mbyllin shtëpitë e tyre dhe largohen në emigracion. Me lot në sy, ky fëmijë i kërkon prindërve të tij ta kthejë në Shqipëri. Për më shumë ndiqni video në vazhdim. Është e bukur. Pëlqen Shqipëria. Pëlqen Shqipëria. Ka rob mirë. Është la muri. Jam shqiptar. Edhe nuk do të rrim më këtu. Do të rrim atje për gjithmonë. Është e bukur gjysh. Trinie juve Shqipin dhe i sot bërë gjysh. Sepse ati esh flamurja, ati esh e imja. Jo, ati e nuk esh kjo, nuk esh e imja kjo i përhi. Mami, po këtu anda po jetën për një jetë më të mirë. Shqipin, po këtu kjo jeta nuk esh shqiptar kjo jeta. Kjo jeta esh greke kjo jeta. Αυτή είναι εδώ, δεν είναι Αλβανή, καταλαβαίνεις. Είναι Ελλάδα, για Γκρέκα, από φέρω. Είναι νεύε για μη Σιπτάλου και μη Γκρέκα. Μάμι, από κτού που είναι νεύε, τσάντε νεύε. Του που είναι, τι με νεύε.